Sa të kënaqesh me kjo, mos guxo. Zotra, është shumë imponuese. Duke sikur i jek shumë pistolet në kokë njerëzve. Mirë se erdhët dhe këtë shtunë në Xing me Ermalin, në jemi në TV Klan, në të gjithë botën që ju që po na ndiqni, dua t'ju falenderoj që përveç se na ndiqni në transmetim, ndiqni dhe në YouTube. Po, sepse ne kemi miliona klikime, sigurisht. Ure, po mendoja i ditë, sa i trash jam? Kujdes, mos zitoni, se të gjithë trash jemi. Nuk e kam vetëm për veten. E kam fjallën për trashësin që na karakterizon, kur bëhet fjallë për gjëra që përdorim për ditë, për përdorim e përditëshëm. Përdorim, ka shumë teknologji, por nuk e dim se çfarë është. Për shembull, celularët. Të gjithë e dim që punojnë me valë, po që janë këto valë? Nga vinë valët, çfarë frekuence kanë, kush i ka zbuluar, ose pjesa me përdorur e celularit për shumë kamera, çfarë është kamera, si funksionon, ne edhim që punon me një prekje, bëjmë 600.000 selfie në ditë, po si ndodhë gjithë kjo proces, si kthehet kamera nga para mrapa me një prekje, ore çfarë janë megapikselat, po aplikacionet si formohen, pultje televizorit, çfarë lloj valësh ka, pse ndrojnë kanalet pak me vonesë. Ne dim që vendosen bateritë dhe shtypen numrat, po bateritë si bën? E bëjmë dot në një bateri për shembull? Ta zëmë se mbarën gjithë bateritë e botës, e prodhojmë ne dot një bateri vetë në shtëpi? Po buka si bëhet? Ok, bukën e di si bëhet, po. Kam sa gjëra që i kam në përduar dhe nuk di si se çfarë janë në thelb. Gjithë këto gjëra, gjithë këto përgjigje i gjen Google. Po kush ri lexon budalliqet? Kush ri lexon? Okej, okay, Lash. Po Google, çfarë është? Hë? Okej. Okay. Vazhdo me diçka shumë më të mirë se kaq. Do tani ju po prisni që unë të prezantoj të ftuarin e radhës. Por jo. Sepse kësaj radhe bëhet fjalë për një të ftuar të veçantë, të cilën do shkoj vetë ta marr atje ku punon. Më ndiqni. Luana! Çfarë po bën? Kam marrë të rëmbej. Pse? Do viste Xingu. Po s'ke nevojë të më rëmbesh, po ka ardhur deri këtu të më rëmbesh, po bëj një telefon dhe në rregull jemi ç'a. Pse? Mund të marrësh leje? Po më bërë s'ka asë. Po s'ka asë problem, s'kupte pse. Që është të kjo? Folja, gosë ngjira të u shgryja aty. Lash në të më patë gjithë. O zotë, jemë në shqyqyrë, o zotë shqyqyrë. Por ka qërë dhe këtu, ma? Po, du me do ikim. Po ikim, po unë tani kisha pak punë, me që dhe të... Kështu të fizime? Ty dhe se për plash? Kështu unë isha rrugës për plash, u këtheva këtu, tash ti bëj një kontrol, kam të muaj pa e parë topi. A mon, vetëm me kështu mos hajde, me kostum, edhe me shkojmë të garderoba. Jim ke garderoba? Hajde garderoba ime. Ku është? Këte e kam, hajde. Edhe e shohim. E malë, së në qapesh? Që Kam azje. Hap mi vishnë e gjithë të kje aty të shi. S'kam absolutisht asgjë. Hajde në shirë. O, nuk kam asgjë. Sa herë blej prapë asgjë s'kam. Dishu.
Eva, nuk kam. Realisht nuk kam. O, zoti ma, vish një gjë. Hajde, asho. Hajde. Jo, jo, merë vish në gjë. O, dyrush, e më të një. Mos u vish me bardh, lutëm. Dyrush, asni se... Me bardh, mos u vish. Lutëm. Ermal. Joana, po të presë, e? Ti prit sa duash, unë s'kam qarë vesh. Ka një që nuk më gjithë, nuk e di. Një më kështu një rullë qire. Po, po së shpak, se di po. Provoj një gjithë tjetër. Po, shpave një gjithë? Një cik më kështu. Se kam dhe një gjithë tjetër. Ma një cik më kështu. Nuk do e gjem ku. Kjo është vesh. Si kur kam dhe unë. Hajdi. Si që e kuptuat, se dhe vetë do me thënë, tani do të vijë ajo për cilën kemi pritur kaq gjatë. Ajo për cilën njerëzit e lëshojnë veten fare. Ajo është fotoja së cilës ka një shpjegim në fjalor. Dhe shpjegimi është i fjalës sukses. Është një vajzë që unë e njohë për e vitesh, familiarisht, edhe në të vërtet i ka hypur shkallë të karrierës një nga një, ka arritur deri këtu, dhe ku do shkoj, do na e thot, do të vi për të promovuar diçka që do të e othe më vonë, zënë e zotrinë, mirë prisni, një mikeshën time të vjetër, një fenomen, një trend, një njeri që zbret nga qelli. Luana Vjolca! Po shqyqyr, shqyqyr që erdhe! Ose do pushojnë, ose do më duken s'kur janë publik me mjesa imi. Jo, jo, trekoj janë i gjemi me të si dhe qa bëjmi, si qa bëjmi. Unë në bravo, Luana, bravo. Po mjafë, se, e se të qenëmi. Mjafë, nuk është e jona. Parim dirë, parim dirë shumë. Do i qëtësosh? Ermaj? Okej, falim dirit, falim dirit. Falim dirit. Ose do përshosh, ose do vidot putha aty. Mas, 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 mas. Hajde, hajde. E puthi, bravo. Luana, ajo, ma, ma, ma. Kapi për pjokësh, apo? Redoni. Okej. Êshtë që dishme si i kaloi 4 karrige këshu me një... Që për një, zbriti. Bravo, bravo. E kanë bërë për ty këta? Jo. Okej, provoj e njerë nëse e bëjnë. Jo, do vinë, nuk e bëjnë. Nuk e bëjnë. Ashtu pra. Asë mos e bëfshi. Sa vite u bënë që për diskutojmë të emision? Sa vite u bënë që po me lutë? Ja. U bënë, gotëza. Gotëza? Të më ndjeni sot, unë jam, prandaj jam këshu me adrenalin shumë, unë jam pas gjërimeve të klipit, jam një javë tërsisht pa gjumë, kështu që nëse vëj nga tresa, ose them në gjë që s'duhet, po. Kjo them dhe unë gjithmonë, pa merak, mos u shqetësosh. Është nga pajgjumësia. Edhe për mua, për ju kërkojnë ndjesë, që ose them dhe një gjithë që nuk duhet, mos e merëni që të përdohet kundur me në shdo rast, por unë sa u qova nga gjumi. Edhe se jam shumë. Ta shi, Luan, tani që erdhe në Zing, a me ndonë se do punosh më në Top Channel? Apo... Kjo punë... Dijo, për pare se të vja unë këtu, njerëzit e panë, erë dhe ti njerë u shkëra vite në për top,
Më more, kështu që do të pyesën ty, mos val, erdhe ti në top që të dukesh e andenje. Po qasë ndovë? Qasë ndovë? Kuj djetë, mund shkojmë në atje, mund vini ju këtu. Se po ndodhin shumë... Dhe njëra jo muzika. Dhe jo muzika. Tan... Po ndodhin shumë levizje këto kote fundit. Mund të ketë levizje të tjera të bujshme. Qëndroni me ne. Okej. Ndalojmë. Dale, mos nga detyroni, dhe më thënë që të... Mos nga detyroni, e thash këshu. Si unë edhe ti në ajo. Mos nga detyroni që të ndodhin këto levizje. Ne kemi një peng të dzingut, edhe publiku. Them drejten, Jakub e them, na prish e bun me atë emisionin tënë. Na ke prish. Po kujt ishte ideja që të transmitoj emisionin jotë në një orar me emisionin tim? Njip në i emër, në i... Ta shi, diqo, ne urëm këshu një ditë bukur, bashka të gjithë. Po? A i stafi i madhë që jemi, kupto. Lori, sa gjë Lori? Edhe... Po ja pra se përta të regoj. Më skuzni, më skuzni. Edhe thamë, po sigur të gjemi emisionin më dobut që ka në histori në televizionet shqiptare, që timi konkurent për balë ti, që ne të fitojmë. E ja. Që eshi, vetëm fansja i me asë një tjetër. Ishte shaka, shaka, ishte ironi, ironi, ironi. Po që asë mund të shi, ja që... Ore, që amë gjeli mu? Nese. Tani, avash, avash. Tani, me metrin tuaj, fitonit juve në audiencë. Me metrin ton, fitonim neve. A je sigur që aji metri ju nuk është shumë i prishur? Nëse o kam prish metrin. Dëgjo. Ta shi... Unë nuk orë jam njeri që besoj shumë në këto statistika, në meter, në qmeter, po meter që del 60% televizione, nuk e di, shqiptare, unë nuk kam parë, dhe më thënë, me gjitha të lejmë të pjesë. Imagino, dhe më thënë. Hiq metrin, unë bazohem shumë, me qenë se rishqom në rjetës zjale, në Instagram, aty kam përbaljen time me fansat, me njerëzit që më duan, dhe bazohem shumë të komente, si do mos në rjetët personale tonat. Dhe që boja, unë marun të emisionit, Zing Mermalin? Se unë nuk të shia kur, të presysh. Edhe ti më shia se më dërgoje mesaje. Edhe ti bëja të pyetje në fundë, me thënë, nga shumë foto, cila pjesë ju pëlqeva më shumë. Edhe unë fusja të komentet aty, shia, qaj pëlqeva, ishin komente? 99, shiko kush Luana pëlqeva. Një komente shumë. Si fusje ti, ataja faset e tu, ja këta legina, të janë tu. Jo, jo. Do sa të unë, se komentoni aty? Se unë që ditërisht, pika e si komend për ty o burë. Ora, e një fansa të Luanët, se komentoni kërë jetët e mija? Unë prap, jam të reguaj burë, sa nuk i fshia. Bravo, të shofë, ta e përën për burërin. Ate! Tani, me qa po mërsh, me qa do mërsh, se vilon vera, me qa do... Ja, pra e thash, e shkreta... I bje, supozohet që dje ka dalë klipit, të premden ka dalë klipit. Doli klipit, po mos të themi akuma, se e kemi lënë për pak më vonë klipin. Mirë, po mund të themi që supozohet, nuk mund të themi që supozohet që ka dalë klipit, okej. Doli dje, që të supozohet? Po pra, doli dje, doli dje, po s'ka dalë endë sot, po doli dje. Sot do dalë në televizor, në telizor. E me një vesh, dhe... Jo, kështë e ferëm shumë. Ja markë shumë me këtë gjëra, dhe më thënë. Po që po përmë të këtë njëtë në tënde? Jo, e disi jam futë në këtë rolin tëndë, edhe s'po dalë dotë. S'po përmë të serioze. Po mos dilë, mos dilë! Këtë një të pas ka shkalluar kërë shkalluar. Në orë 11 do dalë nga roli. Edhe, jo, jo, unë jam, nuk e dipë se jam këshme nga natyra, mendoj që e kam gabim këtë pjesën, se si e mbaroj një projekt, qoftë kjo televiziv, qoftë këtë unë, gjithë shka qëfar bëj unë, nuk marrë kofarë kështë të pëshoj, duha me njerë të surem të ndë një projekt tjetër, të funoj ndë një gjë më strikot, se, për shumëll, njerëzit e mi, që mund të shohësh aty, stafi, më thonë, ti e një njeri që po të rishë gjusëm ditë të pushim krevat, bje në depresion, s'po boja zja, s'po boja zja. Kënë njeri jam unë. Kështu që... Se më ke vjedh njeri unë tim. Kështu që po mundohem të merem i gjera. Më ke vjedh njeri unë, kështu njeri jam unë. Pra ndaj ne jemi kështu. Tani, kështu kjo mi, kjo revista, kjo gazeta On Magazine. Kjo të ashtë i po do bësh në i gjeja shtetit, po lanqohesh edhe këshu, ndërkomtarisht. Jo, nuk e kam plan, unë e dua shumë Shqiprin,
Në fakt, nuk është se synoj ndonjë, s'kam objektiva andej, kam objektiva këtej. Ishte një gjë e bukur, në fakt, unë po kuptoj nga rrjetet sociale, nga Instagrami, që lindëm në këtë kohë, thotë mami, që bota është shumë e vogël, dhe që njerëzit të shohen edhe pse ti je në Shqipëri, kështu që kjo ishte një ofertë e bukur, e mirë, mendova që pse jo, dhe e realizuam një intervistë për një revistë ndërkombëtare, të cilës i ka lënë shumë përshtypje dhe brenda kësaj jave vjen në Tiranë bashkë me ekipin për të takuar dhe për ta propozuar një tjetër bashkëpunim dhe një tjetër marrëdhënie. Megjithatë, unë kam gjëra shumë për të bërë në Shqipëri dhe unë nuk ikë nga këtu. Si që thash miq, kjo është një intervist ekskluzive e Luanës dhe kjo, se nuk mund t'a lëmë pa përmëndër, është hera e parë që Luana Vjolca shkel në TV Klan. E, por, do të ndodhi dhe diçka tjetër për herë të parë, sepse për herë të parë, Luana Vjolca në një intervist ekskluzive do të shprehet për jetën e saj private. Dhe është pikërisht ky momenti... Dhe që ve publikun. Wow! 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 Që Luana do të flasi për jetën e saj, për zemrën e saj, për çfarë po ndos tani me jetën dashurore. Edhe pak, edhe pak. Edhe njerë të mendoha. Okej. Apo të shifë vetëm virë do ma ka që t'ja bëj. Shërë kënga, vizo tronë të një qëtësi. Okej. Tani, okej. Kalloj do më thënë ke pyetja, apo jo? Tani, unë do t'a marrë një komendë, zëse ti do t'a thuash një qëtë, si po shkon jeta jote dashurore? Kujdes, sytë 4, veshët 204. Sa, 5? 6? 6, mirë. O Zotë, ullën dritat kryuan gjëndi. Dëgjoj, unë normal për këtë pjesën e jetës private, kjo është serioze si gjë, nuk përbër shaka. Ti e di shumë mirë sa dëshirë ka mund të taruaj me fanatizëm. E ke shumë përzemë, po. Dhe jam shumë hermetike në këtë pjesë. Unë e kuptoj që jam personaj publik, edhe lajme do vazhdojnë, por kam shumë dëshirë të kemë private. Me qëta të, me qenë se po diskutohet kaj shumë, publiku bëri të rerë, po përnë për të katër të nëherë. Unë, po, faktë kam qëto plajët. O. Se ti sigur, është unë mendoj që të morën. Qa të fletë, Mikos? Dërsa, e tira, ku vinë, ka shumë, unë kam gjithë private, më atë... Diri këtu? Diri këtu ka arritë? Së të i vë. E pra, misi që thash, kjo është një intervjist ekskluzive. Këra parë që Luana u shpreh për dashurinë e saj. Edhe, u falenderoj, Luan. Ta kisha për... Porsh, me qenë se era deri këtu. Okej. Smutria pa folër, tash e se. Qa ka? A, se ndo të nërë nëjë defekt teknik, po, it's okej. Ne e morëm të, në regullë. Mirë, tani do flasim për një temë që vdesin gjithë të zonjat e mijat në rume. Prap në gjë ekskluzive? Me gjithë ekskluzive kemi në këtë emision. Tani... A që vëgjeti, po... Plasen njerëzit për këto ndërhyrjet e tuja. Ti që në më marru? Ka bo këte, ka bo ate... është bërë këshu, është bërë ashu... Ka bërë gjitha. Po, gishtin e këmbër se ka bërë... Po... Kjo qimja këto. Tani, që kanë këto që thonë që ke bërë shumë ndërhyrje ti, se... Këtë ju në... He? Se, jo, me thënë drejtë, nuk njofë ty, që të vogël, njofë që... 16, mund të kemë. 16, pra që vjenë me marinën. Po. Dhe unë e di që tashi ca kili i ke vëndi, me thënë, ke shtu ca... Ca kili, ke shtu i qi. Pak si shumë. Po... Dijon. Për këto operacionet, do në thush në i gjithë tashi, kë ke bërë operacion? Edhe të t'i kam operuar një komshiu në tim. Më është operuar... Më është operuar hala. Nëse zdo me kishe pyetur për këtë tem, do kështë edhe në përgjigje pa më pyetur fare. Se është bërë shumë
virale, nuk e di pse dhe si dhe qysh te këtu. Si kshu. Ka dal kjo histori që unë jam kaq shumë e bër, e stërbër, Po Luana, do të thënë që ti ke ndryshuar pak. Kam qenë, po mirë mo, çdo njeri ndryshon më normal. Pse ti je si 16 si mos i kujtoj ato fotot e tua më mirë. Por, unë kam qenë në momentin që unë kam dalë në televizion, kam qenë 48 kile. Sot jam 65 kile. Dhe besoj që ky është një ndryshim shumë i madh si fillim. O zemra, unë me plot gojën, ta them mund tani. Absolutisht nuk kam prekur asgjë në trup. Dhe nëse keni ndonjë gjë për ta vërtetuar, unë jam gati për ta vërtetuar. Ja, bëj një kështu një rikthim, bëj një kështu një. Nuk është se ky rrotullimi im vërtetoi ndonjë gjë, se prap njerëzit do flasin dhe do besojnë atë që besojnë, por nuk di se cila vërtetoj, domethënë të më zhvishni. Thjesht njerëzit se këtë punë kanë, domethënë flasin, edhe gjithmonë gjëja që flasin janë gjithmonë këshia, nuk flasin. Po e di. Po megjithatë nuk është se un jam një njerëz që besoj që më shumë se për mua nuk është folur ndonjëherë keq ose mirë për njëri tjetër. Jam komentuar shumë, ka pas njerëz që i njoh, që dalin, flasin për media, pyetën kudo për mua, gjëra të tilla. Unë personalisht kam ndjekur gjithmonë një gjë që unë vazhdoj heci dhe nuk i përgjigjem dhe nuk i komentoj dhe as nuk i moj, as nuk i poj, as gjë se nuk kam qef dëshirë dhe kam ndjekur gjithmonë këtë komentoj ndonjë gjë që flitet. Por kjo është era e parë se është bërë kaq shumë kjo muhabet sa realisht, po besoj dhe vetë që jam bërë, ka shumë sa lexoj, bërë. Po besoj dhe vetë që jam bërë. Bra! Luana ka rritur peshën e trupit, edhe e themi me siguri që pesha nuk është rritur me silikon, por është rritur me mish. Me tule, o vla! Me tule! Me tule! Me gjitha të, si do duken ty njerëz, se ti më njeh që ora, unë të thash, unë e di shumë mirë që ti, unë të besoj që ti nuk e bën ndërhyrje. Megjithatë, duhet ta thonim këtë për të qetësuar gjithë ato shpirtra të trazuar që janë gjithkohës dhe mezi përpuliten aty në krevat deri në orët e para të mëngjesit. E ka bër më operacion dhe sidomos ka i shpring, ka bër këtë, ka bër. Turpësh me thën, po kur njerëzit merren me të pasmet e tua, kjo s'ka të pasme ku të rri. Si thuhet? Ç'u thuhet? Kje babatuar. Ty nuk thonë do të përshumat të shprejnë që... Ti ku mund alesh me kaj që e parë. Po duhet të thënë që format e Luanës janë edhe të trashëguara familjarisht, sepse e kemi parë të fotot tek të dasma. A e kemi do të atë foton që janë si Kardashianët këto? Motrat me mamin. Ja, pra të shi. Kjo tu. Mami së shpare tu. Së shpare të ke foto, ja? Më fajtë shkonë. Dijo, mami do e them këta, të më falësh. Këtu ka qenë dasma e Marinës. Po, e di. Edhe Marina është e preferuara e mamit, nuk e di pse, po është e preferuara e mamit. Shumë, mami mbrapa Marinës o burrë, ku vinë për foto, jo, goca, nusja. Goca! Që ishte mbrapa Marinës, së fajnë për foto. Së rezulton iqë. Na e thuj pa kemrat. Tani. Nga e djathën e të majtë. Ato e njini, ato. Luana është e para, nga e djathën e të majtë. Jori është në besa e madhe, që është e bukra dheut. Klevi është binjake me këtët, me dzeza, me kledin, janë të duja binjake. Dhe kjo është me vogla në fakt, motra e madhe, kredi që është me madhe se Klevi, dhe motra tjetër e dytë, Sejda, Marsejda. Shi. Dhe shi që shini... Po ju që keni gjitha e soj, me gosë. Po që apër? Të gjitha kemi, po të shmeruam. Po të shito me të operacionit i mërë një këshu si paket. Po gjithë, shko paket. Ju, i majë me shumit. Shkëm shumë familjarit, pa që jemi shumë edhe nga bëjnë ullje. Oke, është genetike, pra po. Duke se kemi dhe një video, nuk e di nga e kemi marë një video të mami të Marinës, se thash Marinës. Marinës. Edhe Marinës është shkëta. Të Luanës. E, shumë që ka të video me mamin. Që të qikoni dhe... Dikjo, mami është para se ta... Me qënë se kemi videon. Mami është identike si unë në trupë.
Po e them të moshën mami, mami thash gjitha, na val. Mami është 66 vjeç. No! Wa, wa, mami, mami që ka... Unë e marë mami dhe ato pjesën më të bukur që kam. Bravo! Fejlin. Edhe atë pjesën dyrë. E di shfarë të mami, Erman? Bëj një kompliment mami të njerë. Mami, je një super, super cute. Mami, shqiptarët të falenderojnë ty për Luanën edhe për Marinën vitë gjitha. Për këto të dyja, ti ke dhënë Luanatorve një kuptim për jetën. Mami! Oke, e... Po, ka përfojnë? Mami, kur e pyesin kështu se... është bërë njërë se ne jemi nëzjenë... Normal. E njojnë gjithë. E pyesin po... Marina, nga të njëja Luana Andrian, mami është kështu. Qohet njerë, kështu, në këmpë, se ka qefë të tërgojë. Edhe thotë, nga këtu e poshtë si Luana, nga këtu e lartë si Marina. Besi që ka një aftësi që ti mbash të forma që, sepse në qësë e lëqon vetën, po që mu më bëqesh unë salami. Të bëftë mirë. Oke, e, po Marina, që bërmi se kemi, do në kam pak tuk e kja... Ma shumë është e ti, po e kam. Po e ti e shef, apo jo? Së ti farë, kushë Marina? E këna motrat kemë shumë këshu hyrje dalje? Hyrje dalje, këshu në përshpia, me Marina se e kam afer, se motrat tja janë jashtë. Që për Marina të ti? Dikjo, Marina më tha, se i tha që do vi këtu, tha, bëjt fala Ermali. Rosh. Edhe tha, ishte keqë të rëgoj një histori Ermali, si ka qefa ishte histori në emision. Se unë e di që ti ke qenë një... Ti ke qenë gjithmonë një fëmimi stres, besoj unë, si me e vogla, edhe ajo si me e madhë se ty ka qenë gjithmonë kujdestarja jote. Ajo gjithmonë e mira, e dashra, por ju zdini këtë, bëgjohen i tani, i ta gjitha sonde. Në që se do ishte një prall, dhe me thënë, ajo është i rusha, kjo është motra i rushes. Jo, unë jam, jo. Ose, Marina është bërbarda, unë jam ajo shtriga. Jo, diri këtu, të lutëm. Janë të në vëtë qeshërën, u shkri me kja të, edhe njerë. Jo, diri këtu. Se përbesha ka. Dhe, kemi qenë në të vogra të vjeqare, edhe ishte fiks kjo periuda që gocat rriten, kanë qeftë, pispilosen pak më shumë. Qunat fillojnë nga të smojnë nga pakë, mos ta exagerojmë. Dhe, mua si më hindin në një fjallë, unë këshu, Marina, gjasë më motra e madhe, duhet të kujdesësht, dhe gjithmonë kështu ka qenë, dhe kjo nësut më rift të qunat, po i rift dhe realisht, më bëndë të zborë, po të betohem, realisht, gjuj në tokë gjithë, unë mësova kështu 1, 2, 3, 4, 5, rift, ishte një ditë bukur, po u këthenim në shpine, kemi pas një, se po ndërtonim palatet, se bëllë të atërgove i sërin të të gjithë, edhe... Sa bukur duke shumë, nga kurizë. Oke, me qimë të të rëgjë shumë, se të këshim vjeqë, edhe! Pra, Maleta u shpikë, Marina rrifte quna që nga smonin Luanë. E besoni këta? Unë e besoj. Paga shumë, besojeni. Ishim ne duke shkuar në shpi, ka që një rrugit shumë e ngusht, që zinte dy njerës maksimumit dorë për dorë e bashkë, po jo më shumë. Dhe erdhen sa quna shumë të mdejnë se ne nga mbrapa, na e zunë rrugën. Unë mësova që Marina rritë të qunat, ishim e qanta shkolle, dhe gjeni që farë bëra unë. Marina këshu, futja vrapit Luana që më zemë blokën rrugën. Dhe shë, po, unë bëja fusë, ma e për qanta në shkolle s'ti. Që ti shte e qështë. Që ajo të rritë e lirë shë, mu s'kishe nga rkesë, më kuptonim? Vesh kure shumë mrapa me e vrapë. S'kishe e parkeloj, pëse të një mrapa. E, po si lijet motra, i merë dhe qantën, t'ja lirosh durët. Nëse fut e birë, vazhdoni, shërë të mbarë. Dhe më thatë të të thoi aty këtë, dhe më thatë kajtë. Marina të përshëndesim, po Marina të ashtë, ka ne i plan për ne i bebin, se tu një ditë masit martojsh, gjithë pysin, hë, kur të bësh bebin? Marina, kur ka qenë në vogër, ka ra
Djem, po ta them dhe njerë këtë. Marina, vazhdo punën si doni. Okay. O, zotë shyshyrë. Dëgjoj tash se më kujtove me këto historitë. Unë nuk e dia e dini ju, po kam shumë dëshirë sepse ta them se ka qenë një nga historitë më të forta që kam pas tek kur bëja emisionin tim në Digital. Mos më thuaj se çka bakoj ku po shkon. Aman ta them. Ja nisi pra. Shiko, për ju që nuk e keni parë, ndoshta se në YouTube ka miliona klikime, po ndoshta mund edhe ta keni shmangur si histori. Ka qenë një ditë Luana, se më pëlqen mua të tregoj se tregoj shpesh në për këto telefonat e artistëve. E din ata. Jam e bindur që e din. Por ju që nuk e dini thash, por ju që nuk e dini. Një ditë Luana ishte shumë vonë, edhe kishte vesh një fustan të ngushtë, të bardhë, të zi, okay. Okay. Edhe shkonte te garderoba dhe ishte i rudhosur, kjo dukej keq. Edhe tani i thotë kësaj letës. Mere e ekurin edhe ma e kurosi qik, i veshur fustani. Edhe ka fillon e ekurosi qik nga poshë, e kini parasysh të pasnet e Eluana, edhe duke e ngrejt dorën, e kaloj dhe i e shu. Tek. E ekurin ndezur, Luana përfundon spital me djegjet gradës 3. Ma që një të ashtë Luana e shtrirë aty të ka i shtrati spitalit. Jo, të se mba më... Edhe... Mbaje më në të pjesën, vazhdoj. Po, edhe... Kuptohet të ashtë të shifë dhe doktori. Doktori? Doktoresha. Jo, jo. Doktori. Se më bërë të atëm prapë tani. Luana të ashtë për mbysë. Të me thëmë që me... Ora, po thëmë... Hiku emisioni, djegje shkallës 3. Qështë të bëhë kërë e ka parë? Ore, po, të e mishte! Sa i na që se pam! Edhe doktori shifte këtë të ashtë i djegjen. Pëse exageron? Bomi gotë sa që ke djegjë, një sekund, del, Luana vazhdo të rria aty, vjetë doktori me 3 vetë atjerë, shifë e mështë. Qatë i dhe me këti tani? Atë ditë! Vete nga pas fajnë se kam tërgu këtë historinë, që goja mu thaftë. E, kjo ishte një ka historit më të bugra që kam digjuar nga të stuarit e mi. Ka nge të qënë histori kjo, ako mama përmëndin. Pusën të një foto më rrua banje, vesh kur ka komente, po pëse s'futë një fundë nga mbrapa mi, apo të duket e djegura? Të duket e djegura? Marina ku ishte e vogër rrifte quna. Nuk du t'a shofim, as të djegur, as pa djegur. Po, Marina, vazhdojmë me misionin. Tani, me që folim shumë për këto pjesën me roba banjo, ku do i bësh pushimet këtë vit, aman? Pushimet? Është një temë që më dhemë këshu në shpjet, se ende nuk kemi parë detë me sy. Kam për të bërë, dhe më thënë këtë klipin e Gjirova, këtë këngën e Gjirova, mëse e kam atë këngën tjetër, e koncertet, mëse e dojnë, emisioni, mëse e fotosunjot, erdi 7 orë dhe filloj emisioni. Spas ka pushimin, Gjirova. Luana nuk bënd pushime. Dë bëj, por nuk kam vendosër. Në dhe ku. Tani, si mi kesh që të kam, se ne jemi mishë dhe gjithë e dingë të... A mund të aspostosh emisionin të hënën që e ka Alketa? Të hënën? Ja, është bonë si ditës. Po të martën? është ditërë si të martën. Dhe mërkurën? Mërkurën fanë ka përshyve gjithmonë si... Po shumë i futët mërkurën? Si ditë, po... është fevziu, po... Qa ka të mërkurën? A, u që ka zënë? Fevziu... Nga zënë. Shkrujmë këtë pytja tjetër. Shko më mirë, se e kam në plan të ri shtu me ty. Atene, ka thënë Luana që da dini ju që roga Luanës bërë një këshu kjo, një peshë. Kjo fëtyr ëngjëllore e ka thënë këtë gjë? E ka thënë? Si edhe njerë? Dëgjoj një sekundë të shi. Të shi. E ke fjallën, për qa peshqe e ke fjallën? E ke fjallën për këtë peshqe? Përta shë? E, Erman, e ke filluar pa keqë.
Është një më vogël, një 5 lekësh. Një më ky është. Është ai 5, ai 5 lekësh. A se ke për këtë? Jo. Nuk besoj. Tani ti do përgjigje nga unë. Mos e ke për këtë? Ktheni përgjigje pak. Luanator, ju lutem në sulm. Ta arrisim, ta arrisim. Falso e ke marrë mu? Ju më është e vërdet. Ne ja shive. Për këtë? Sma do mi. Numëro një. Është një tuf. 5.000. 5.000 fikse? 5.000. Për 5.000? Ke më? Mos ta prish lojën. Sa janë? 50.000. Jo, pak më lartë, edhe pak. 500.000. Janë 5.000 shet. Janë të shë janë 5 milion. Ma e pak të numër nga do. 5 milion! 5 milion euro! Se vjene në popi dhe i merë pasaj. Se janë tjeta të lekshë për dorën. Nëse i ka lekshë parë. Jem brapa. E di. I ka... Shë më lartë? Të 8 që lali keme arritur. Ke shku me 8? Ke numëri 8? A, mana e fysa... Dëgjo se... A, mana e fysa ke rogën. Ishte një shaka. Kaki. Tani... Mund të flasim pak për atë planet e tua televizive, se ka marrë vesh që ti do drejtosh Big Brother, VIP, LIPA. Si intereso ka fare këtyre? E më, jo, s'ka gjë, më s'ka, ishte pyke, më s'ka pëse të shumë. Ta është më s'ka ndë një reagim të marrë ndë një impact, ndë një gjë, ta di në më shtë bëjnë këtë jetë. Po jemi këtë vërklani, si mund t'jabin efekte këto. Vazhduni. Do e prezentosh ti Big Brother-in? Ti të them një gjë. Të lë Ledionit të prezentosh Big Brother-in? Pse më qake me Ledionin? Ure, po të them, të lë. Të them një gjë. Një gjë do të them. Do të them shumë gjëra. Pa. Do të them që unë e kam plan edhe sezonin e ardhshëm të të mund ty! Se me qëfar, se si, se... Nuk dim gjëne. Edhe unë e kam plan të të mund ty! Të shlojë! Shikojë, jo! Vetëm mos dilë me rruba banjo. Wow! Se ashuna... E të meqme, kemi arruar një dhuratë. Ashuna... Kisha një dhuratë për ty. Mos mi. Aaa, kam arruar. Nga rkesa ka për të vetë. Një pari rruba banjo? E të shatë të cilë? Nëmi. Pusanin e parë se më ka kërkuar publikisht atë. Pusanin e parë që vesha unë të shikojë kush luan se... E kërkove the, vetëm unë që... Në dhe gjë, s'kam që kushmëri. Ja buri, fajnë fustanit se... A i fustani, a i bën gjërët, a i bën magjinë. Da si edhe tjetër. E, po, është e vërtet që ti je bërë të shi nga piktore skulptore, dhe me thënë, nga moderatore autore, i bën vetë programet e tuja me, apo thjesht pagun stafin edhe dhu do jebë një, do ma vendë, se kështu e bëjunë. I pakuj të e dhe me kam bërë vetë emisionin. Jo, që të plasim pak seriozisht në njerë njetë. Autorsia ishte si eksperiencë e parë në Shiko Kush Luan në sezonin e parë që kishim. Në fakt, unë si natyrë jam që çfarëdoj që unë bëj, që oftë kjo që jam më vogël, një foto, një veshje, një emision, një projekt muzikor, një videoklip, gjithë shka që unë bëj, në gjdo të sept të ti jam vetë. Qoftë kjo me status, apo qoftë kjo pa status. Dyshimi ishte që sezonin e kaluar, ne ishim me status, pra kisha dhe statusin autore, por nejse, përgjësia ishte më e madhe, me letë të them që e kam rritur si një fëmi timin, që ka kështë luar. Hajde Allah. Gjesë direkt dark në punë. Po këshu, sa argjon këshu për të vesh, për të vesh? Mua më mjafton të jem mirë, do më thënë di kur stilim, edhe aty rri, nuk është se më intereson shumë të eksploroj apo të argjoj. Kam gjëra më të bukra për të bërë në jetë. Okej. Mirë, do bëjmë pak serios tani, edhe sepse dua të të pysë për diçka që jam i sigur që e ketë vështirë të flasësh, është ndoshta një temë që nuk para shprek shpesh asë me ty, asë me Marinën, flasës e ju si personajë publike, po e vërteta është që ti e rritur
në, me mamin, me motrat, dhe baba juaj ndroi jetë në moshë të re. Edhe pyetja ime, edhe unë kam vështirë ta them, po sidomos për ty, sa e vështirë ka qenë që ti të rritesh pa një pa figurën atërore? Heshtje. Nuk ishim përgatitur në fakt për të tilla pyetje në emision humori. Kjo, jo, unë fakt, kam preferuar që gjithmonë kam dashur që mos ta prekja këtë temë se nuk e di pse jam kaq shumë fanatike te jeta ime private, te familja, te gjithçka. Dua ta ruaj për vete, edhe pse ndonjëherë kjo është gabim. Njerëzit duhet dinë më shumë për ditur si e rritur çaj njeriu je, se ndonjëherë me foto apo me këtë lloj energjie që ne përcjellim në ekran nuk kuptohet gjithçka. E vështirë zëmën që ka qenë, se të them të kundër të në... Po, unë besoj që më e vështirë se për gjithë ka qenë për mamin, që ju desh të rriste 4 goca, se s'kishtë asë një qundë paktë e vetme. Nuk do preferoj që të flisja shumë për këtë temë, po... Sa vjeç ke qenë ti kur... Unë kam qenë 12 muajshe. 12 muajshe? Po. Oh. Do më thonë, unë di që ajo ka arritur që ta kamufloj shumë mirë mos prezencën e ti në shpinë tonë, ka ditur të bëjë dhe gruan edhe burrin. Njerëzit që e njohin gjatë jetës e sajtë vështirë, e thonë me plot gojnë që ka qenë heroinë, dhe unë e besoj që ka qenë, sepse kam ndjekur një shembull të mirë. Kështu që po flasë për mamin se kam qenë 12 muajsh edhe babin unë po thuaj se, jo po thuaj se, nuk e kam njohur, do më thonë jam njohur me foto, me video me të, po mami më ka mësuar dhe nga gjithë kjo eksperiencë e jetës, qoftë e keqe le ta themi kështu në thonjza, sepse s'ka qenë normal, s'ka qenë e lehtë, s'ka qenë e bukur. Unë besoj që sot jam kjo që jam për këtë shkak, sepse ajo na ka mësuar që femrat ja dalin vetë mbani. Ajo gjithmonë më jep një këshill, ajo më thot gjithmonë, këm gull për atë që e do. Mos ki kështu, jo je gocë, jo është e pamundur, jo. Unë jam dalë në banë me një jetë shumë vështirë me ju, me këto gjëra që bën ti, ja del dhe ja del, që jo këm gull dhe për para. Kështu që këm gullja ime... Ishte duana gjosa. Ok. I see the moon, oh, when you're looking at the sun. Not a fool, not a fool, not a fool. No, you're not fooling anyone. Oh, but when you're gone, when you're gone, when you go, oh, baby, all the lights go out. Thinking of baby. Vjollcën është një puntat ekskluzive kjo, sepse është hera parë që Luana Vjollcë shkelë të TV-Klan e vuri këmbën e saj me mjalt në parkingun tonë. Bravo! Atëre, pikërisht tani ka ardhur një moment. Plot lajme që e ke sot, plot ekskluzivitete, plot momente. Kur unë bëj një pyetje, unë bëj një pyetje nëpërmjet një njeriu të veçantë. Zonja Zotrini, më prisni specin. Atë, atë pyetjen me spec. Vjen Kevina. Luana,
shëndetje. Sa i burë ki fustani, mi ke vina. Shumë faleminderit. A ke veshë recipeta apo jo? Ja. Duket. I kam lëngë shik, i kam në qume pushime. Jo ka vetëm një palë recipeta në garderob. Dimër. Vetëm në dimër, vetëm një ka, nuk ka shumë. Shushu që ja ke parë. Jo, ka thëmë. Ka shumë. Ka thëmë, ka thëmë. Atëherë, Luana, cila është fjala e pisët që përdor më shpesh? E, sa e shpifur që je! Po, që është kjo pyrja moj marmalat? Kjo ishte, kjo ishte marmalat? Kjo ishte. Qëfar është marmalat? Marmalat? Fjala ime... Ah, fjala e vëtë e pisët është... Qëfar është, se pasaj do ikim? Është... Marmalat? Marmalat, mi marmalat. Është rëqet. Marmelata. Marmelata. Edhe kjo është fjale e pisë? Shë jam e shkëta, unë jam e mirë, po me ndonë që jam e keqë njërë, dhe jam e mirë. Se të që të dishti... Po bjerë tuk nga dhejtja tani. Se të dishti, Luana nuk bënë ashtu si që bëjmë, ne po bënë marmalat. Dhe... Ky është qërëci imi suksesit. Qao këtë gjitha, qao këtë gjitha. Po e qënë sa njërë që të shajnë këshu të lartë e poshtë, ka edhe përshonë këshu njërës të medias, që unë i njofë, nuk du t'i them t'ashti për qështje etike, po... Ska lezet më gota këshu. Se mi gota, se lashu të vetën këshu. Po së pati. Gja, unë të thash që... Nuk kam qepës, dhe më thënë, nëse një... Tani jemi... Kemi të drejtën e fjallës, zhë kush shpre mendimin e vetë, zhë kush ka të drejtën e replikës, rritë sociale e në atyë, nëse s'ka apsirë televizive që unë e kam dhe atë, nëse kisha dashur që i të këtej përgjigje, e kam pas shumë të letë. Por nuk kam preferuar asë njerë, sepse më duket që jemi shumë gjuna, që është një vënd kaq i vogër dhe kemi kaq shumë urrejtje për njëri tjetërin. Por, me qenë se sot të kam dhënë shumë ekskluzivitete, që i pak to, të njerëzit. Hëmi. Je pak to. Shishi. O, kjo! Kjo që t'ka shajt? Ha. Po kjo... Që i pak shpar shkruajnë dhe me thënë, shumë, personalisht. Po kjo vdi s'ka për ty këtu? Po, që të të fem. Po si është kjo punë këshu? Rje këtë tjetërën. Ua. Shih edhe kjo! Ha? Ashtë të meshme. Që të themë, tani i pe vetë me zhëtë tu. Nuk e di. A më duan, as më duan. A rinë dhe i këtu. Tani për të gjitha të që na ka një natë, se dhe mu më ka një natë, ndë një të këtu, ka ty këshu, dhe të gjithë ju që keni natë, Luanën dhe u mua, juftojmë të shikoni një skeç që qetësoni pak, si qetësoni pak të energjit negative. Shironi njërës, shironi. Qeshni, qeshni. Hishni energjit e këshia. Mi bërë që erdhe, redzova qitë librin. Pash një knajësit ju kemi lokal. Knajësia e gjitha juaja. Në më bësh dhe qka të mirë, më të mirën që ke. Pa tjetë. Shumë shumë të mirë, te për të mirë. Pa tjetë. Come on, come here.
kjo ishte gjëja më mirë që kishte në lokal? Nuk e pi cigaren, Quna. Sa bon kjo se më duhet hiki? Ja, e ke nga lokali. Hajde sa ardush, merë gjithë fisin, i ketë pagu me gjithmonë. Ajo Bjondja? Ajo. Iguane. Do e fusim burg? Ja më qa burgu si e na polis në. Ne jena për në karburantit. Ho? Që doni ju këtë? Doan të eshim qafe. Shë konkurenca jone. Njerëzit më tepër duen benzine dhe saj, se toni. Qaf letër? Do me thënë Luana bën ka benzin. Unë i dje se ajo të bën naftën. Kur themu që përshujem për leshneve, së beso njeri. Bëhet me këto fansat, mi aman, me këto fansat. Dua dhe unë t'i vë një emër fansave të mi, se dhe unë, besë që kam fansa, si që ja kanë vën këto emrin, këto vete kanë vën emrin, ha? Luanator, po. Luanatorët. Po, Luanator. Hashtag Luanator. Po mu si mamaci, mdel keq. Po pëse shkote mbi emri ti? Ja, ta tha. Luanator? Ti ngon shumë keq, gjithësi. Mamacor shumë keq. Mamacor dhe më keq. Luana, Ermalor. Ermalor! Ermali. Por nuk vendoset veto, Ermal. Duhet të vendosin ata. Duhet kryon një grup fansash, që të duan ty, që ta adhurojnë, që shkullin flokët bërë, dhe e kryon veta to, mos u mrakos të fare. Vëndëm kur të shosh në i dit, nga që tani unë erdat e ti, do thonë që ka njeri i mirë, edhe kjo që ka i sukses shumë,
Direkt do e kesh, mbaje mend. E shikon ti, ke pati kështu. Të bëram der, do ta ndej. Mirë. Si është puna? Unë me Luana ne të dy jemi bërë si këta politikanët, që në sytë publikut shahen edhe rrifen, ndërsa jashtë skenës, hanë dreka bashkë, darka. Oli qikë për darka, sa darka kemi në grënë bashkë. Dreka. Më se tisha pas këqenjë njërës në qërasa o burë. Si qërasa? Se unë ka fajnë që qërasa. Unë fajnë që qërasa. Po mi me një sekundë. He. Jo, në fajnë që da themë, po. Në gjdo restorant, në gjdo restorant që jemi ullur, në fund fare, unë si kavalje, dhe më quni, bëj qikë lugarin, vjena e thot, i keni të paguar nga lokali. Unë e ka fajnë që në paguat gjitha ne. He, pra, a të bëjmë në i pazar këshu. Me veshje. Tho da i keni të paguar. E, tani. Mund tjetë da jo. Që ta dini ju, neve i bëm një lojtë të vogël këtyre fansave luanatorve, para se të fillon të emisioni, i bëm një kamer të fshet, edhe ndiqeni pak që a ndodhi gjysë more para se të fillon të regjistrimi i këti emisioni. Në ndjekin. Si keni emin, si kemi ti? Jara. Po ti? Kasa, Oreta, Ornella, Mia, Fiona, Heloiz, Petrit, Patrik, unë shiko, unë dua t'ju them vetëm kaqë. Kjo gjë është një gjë që do ngeli dhe t'a përdorin dhe ke klipi, edhe ke ajo pjesa që bëjmë promo neve, Ornella. Të mbahet mend që bëjmë neve një promo? Këtë do t'a përdorim dhe... Falni, kush e ka atë makinën jashtë, një makinë bardhë, dini që? Hajde t'ju takoj, hajde t'ju takoj. Hajde më takojni, mëse... E, vdishen, mi vdishen. Mos që ngelli mikrofonin të orësa. Hajde. Mos jaj moj. Po pse qani, pse qani. Po pse qani, mi drinë, mos jaj mi bukuri. Mos, shkela, flamurin e Luan. Dijon se më bëtë të dritëm dhe unë, se po dritëm dhe unë. Aman, se s'kem fillua koha misionin. E thashtë shkete. Për dirë të shofë qa kishit, ma të regonin për atë qa kishit shkruaj të ratë. Është një Luana të dua. Wow, wow, wow. E kësha përgatitur për ty, po. Kushe ka shkruajtur? Ma morën këta, unë, vetë. Mora me gjakun tim, me kam derdhur gjakun, edhe shkruajta këta. Okej, mirë. E, tani të rrim gjithë emisionin bashkë. Po. Se se kisha seriosisht për makinën. Kështë kreta. Hajde mbajtë. E. Do vishë të rrisha të me mua. E, mirë. Hajde. Po ju tjerë të si jeni? Mirë, shumë mirë. Mirë jeni. Okej, jemi gati të afilojmë atë e publikum. Hajde të putë. Shkoni ulluni, mos më... Shpirti. E mërë vetën! Ashu! E, mos e lësho vetë ka i shumën, se... Ti gjo, mos më nga cmo fansat... Jo, mi jo, po, pa lepë që ato bëjë për burin, e... Jo, po, ne... Kër qao për ty? Ne jemi të rëzikëshëm. Do më thënë, ne jemi ka i shumë në mbrojtje. A ka rritur... Të, njëri tjetërit, sa të se ke i den. Wow. Kështu që, me qenë se në fonën për luanatorët, dhe unë e di që ato presin gjdo video ku unë i përshëndes, kjo është një moment për ju. Ju dua shumë. Mirë, gëzua gjithë luanatorëve me B2 edhe me Bita Peja. Tani që ja bërë gëzuar, do duan edhe më shumë. Po, do thua shti, do thonë ju, këtë duan më shumë njerëzit? Ermalin apo Luanën? Avash mi, o Luana, avash. Që me qenë gosa Luanës ka. Ndjekim insertin që ta kuptojmë. Luana Vjolca apo Ermal Mamaqi, këtë doni më shumë? Asë njërë, në tjesë nuk e ndjekë shumë show business shqiptarë. Luana. Luana? Luana, yes. Ermali! Apo Luana? Luanën apo Ermalin, këtë pëlqen më shumë? Ermal Mamaqi. Ermal Mamaqi. Ermal Mamaqi, në gjithmonë. Un
duar mal mal machin. Të dy. Joana Vjollën. Joana Vjollën. Ermalin. Joana Vjollën. Luana. Ermal mal machin. Është shumë djalë i mirë, simpatik, popullor, i gjithanshëm. Luana Vjollca. Është femër, simpatike, trejse. Dhe Ermal mal machin është i zoti, po para Luana Vjollcës. Me siguri nga që është në emision vetë kanë dëryi ka bu para si të s'ka qanë të më dhënë. Okej. Mirë, unë e di që ti ke shumë influence, sepse ti e një ka femrat më të ndjekura në Instagram. 1.1 milion fansa. 1.1 milion fansa në Instagram. 1.1 milion fansa, po sigurisht që ti e kthyer në një trend për shumë të rinje të reja, më shumë të reja, që të kanë që i hidhë dhe dhënë bëhen si ty. Ke kujdesti që mos bësh në një gjë që ti kryosh atyre ndë një loj shregullimi? Se për shumë që se ti bëndo një si dhe të pahishme. Jo, këtë drejtë, në fakt, kjo është një barë që në ka rënë, që nërit personaj, e them këshën tojnë za, se në fakt, jemi shëmbuj, do më thënë, ka njerëz që na ndjekin, që na duan, që ndoshta supozojnë që duan të bëhen si ne gjëra të tilla, kështu që unë mundohem që të jem e kujdesshme, të paktën në profilin tim mos ta egzageroj, dhe që të jem një shembull i mirë. Të paktën nuk po flas këtu për fotot, sepse fotot nuk besoj që janë ndonjë gjë për të kopjuar apo për të realizuar, por flas këtu për atë që unë mundohem të përcjell. Dhe nëse nuk e kam përcjellur, unë mendoj që gjitha femrat që mua ndjekin, duhet të punojnë fort për të realizuar çfarë duan. Nuk është gjithçka bukuria, apo format, apo like-et e Instagramit, apo komentet, apo Instagrami është një plus më shumë që dikush e ka, dikush se ka, por puna duhet pa tjetër të jetë shumë e madhe, shumë e fort, duhet ta duan atë që ta bëjnë që të arrinë ku duhet. Luan, një nga arsye pse të kam ftuar dhe ti e di pse ke ardhur, është edhe që të promovosh këngën më të re tënden, është një bashkëpunim, është hiti kësaj vere, se unë e dëgjova, komplimente. Faleminderit. Sinqerisht një këngë shumë e bukur. Por para se ta prezantojmë këngën, dua të ftoj personin, artistin me cilin ti ke bërë këtë bashkëpunim. Dhe është një artist shumë i dashur për gjithë ju miq. Është Bilbil i këngës popullore shqiptare. Ne jemi rritur me zërin e ti, me këngët e ti. Olimpia më shumë se ne e do këtë moment. Zëra zotrinë, mirë prisni të madhin, Bujar Qamili! Sa i matët. Bravo, Bujar, bravo! E jakë të me mua. Ka shpejt të mërzita që mike? Ajde, ma, Bujar. Si mu mërzit me ty? O, Bujar, disë e erdhe. Po si a bëmë, Bujar, së ndryshove kur më buri dhe jotë? Në shkohë dhe rithojnë një fjallë se i marri së ndryshonë. O, Bujar, atë përqenë Olimpia? Êshtë nga Shkodra? Shumë e mjerë. Shusha, Bujar? Ashtë e para... Shumë e lëmë nërës. Ashtë e para... Shusha, kam një të klani që më kalonë që. Po së mërëzit me zemër, ti ke lanin tamë. A, mje, pra. Mërëzit në të Olimpia, qajti. Bujar, unë me thënë drejten... Ti je sot i ftuar, por... Ne kemi lënë një emision, mos mërzit di Luana? Jo, unë farë, unë shqyrë për pushoj një moment. Se pa pashqyrë një qysë emisioni, po unë me Bujar, e kemi lënë që të bëjmë një emision vetëm, por sezonin tjetër, o ti dujesh
vetëm ti i ftuar pa këto bjonde të. Në fund do vidë unë. Do të bëj. Mbaj fjalën. Kjo do të marrë pra. Regjistrohet kjo, regjistrohet. Ishte një shaka. Unë në radhë parë edhe në emër të muzikantëve të qytetit Shkodrës, sinqerisht me gjithë zemër, kur i thash që do jem sot, ke një përshëndetje vllazërore, miqësore, shoqërore nga të gjithë, edhe të njëkin me i vëmendje jashtëzakonisht të madhe, sidomos qytetit Shkodrës. Edhe ma kanë bërë pyetjen, me të thanë drejtën. Ma kanë bërë pyetjen, më kanë thanë pas Zotin, po ty pse s't ka thirrë? Po e ke milion pra tash. Ambëlsina tash ka fundin më, ambëlsina ka fundin. A le ka shtatorit të tur janë ambëlsirat. Okej. Okay, unë sa të kam ardhur për ke ardhur për të mbështetur këtë yllin tjetër. Yllin tjetër. E Luaneshën. Bujar po. Para se të flasim për këngën dhe për bashkëpunimin, nëse më lejon Luana desha ta pyes pak Bujarin si shkoi koncerti recital që bëren pa kongresë. Sinqerisht të falenderoj me gjithë zemër për këtë pyetje që më bane, sepse unë jam hek nga një emocion jashtëzakonisht i madh para pak ditësh, ku në Pallatin e Kongreseve dhash koncertin në recital timin i 7 i Rallazi, i 4 i Pallat Kongreseve. Hajde! Edhe me që më bane këtë pyetje, unë e vetëm dy gjanat vogle do të them, sepse do t'i lem për herën tjetër. Po pra, po, mos më të gjitha të shise. Po, dy do t'i them. Do t'i them. Me pare herë, jam shumë i knaqin nga publiku që ishtë atë natë, mi 2500 spektator. Po, ka një dhe në komi, bje. Kjo është të shumë, shumë. Dhe së dyti, nuk e kam me kështu zakon me falenderu njerës që kanë post dita, por ashtë e pa mujtër të mbës përmend mikun tim, Sander Frangën, të cilën një duhet rukitjet fort, fort. Sepse. Po fort nëse është Aleksandri Madho. Sepse. E falenderoj shumë dhe si i thonë në Shkodrantë, ja kam i borç të mirë. Sepse me ndimoj, me ka ndimu, jashtë zakonisht shumë në këte koncert recital. Unë nuk do të haroj, në i mesa, se si ka kënë, e di dina vetëm unë ajë. Okej. Falinderit. Falinderit, Sander. Ta shi kështë i 7 koncert recital që ti ke bë, i 7... 7 koncert recital e rëmanë. Po do pësh më, o Bujar? Po, më në kam edhe një pas një vitit i gjusëm 2 vjetë, më si ta kem korë suksesin me këtë shoqen të emet mirë, që sa e mirë është përshirë, sa bukur është përshirë. E, të tërgojnë sekret? Të tërgojnë sekret. Gjatë kohë që po banim videoklipin, më të thanë drejnë dhe që në rrishë atu e pa, e e përsejit me disa herë. Më thotë e regjizurit të të pëpse. U shkërin atu e pa, më thamë, u knasë atu e pa, thamë habitem. Ta qaj halin! Bujari është... O Bujari këto halë e pa që vla. Të gjo, Ermali, Bujari është, do më thanë, unë me zi po presë të shohë emisionin ku Ermali, ku Bujari më falë, se më jeni bërë lëmë shu dy këto ditë. Jeni ka shumë afër me e këto ditë. Që do jeti ftuar, sepse është karakter më vete, ka një humor që... Me zi... Në më dhënë, unë dhemë, pëse gjatë jetës të ndër nuk e bërë dhe aktor të Bujari? Po, ka tjetë që artisti e ka në qikë edhe aktrimin, interpretimin. Se që ti e që i këngëtar duhet të ishe edhe të interpretosh. Duhet të ishe edhe të aktrosh, duhet të interpretosh. Po, Bujar, po, më falë, dështë ti, ju bëj një pyetje ju të dyve. E kujt ishte ideja e bashkëpunimit? Në qofë se mund t'ja u bëj një pyetje. Dgjoj, pata unë Bujarin të ftuar në emision, edhe bëm atë lojën ndaj ose haje. Po, i lezeshëm Bujarin, se kam parë në YouTube-un. Jo, e ke parë atë natë. Jo, erdhe atje, e pashke, do të qenë, lu, futa mrena. I do të ta, po, e kam parë da, për të ta një tu. Edhe, Ermal, edhe i bronë pyetje, më këtu bashkëpunosh? Si lu ka i herë, aldë ka unë. Falë, po, që ti bëjë këtë njëri është, po. I bëra pyetje, më këtu bësh bashkëpunim këtë verë, në thuaj një emër nga këtë këngëtarë edhe, Bujari tha, po, si kur të bëni një bashkëpunim bashkë, ka i qdoja unë. Sa bugë. Op, edhe e rëmbeva, edhe në fakt kjo është një këngë, është një nga këngë, digjo, kjo është një këngë legendare, ne kemi rikëtyre një këngë legendare, është, për mua është më e bukra shqiptare ndo njëherë, kënga edhe flak mali tim. Unë kësha shumë dëshirë që ne ta rikëthejnë me një version modern, dhe kjo është një këngë
për të kënaqur. Mos e merrni seriozisht, kënga është për të kënaqur, për të qeshur, për të argëtuar, për të kërcyer gjithë bashkë dhe këtë besoj e kemi arritur se edhe gjatë xhirimeve, edhe me Jehonën, paktën deri tani me njerëzit që e kanë dëgjuar, siç e the edhe ti, një këngë e tillë është e pamundur që mua më ka pëlqyer shumë dhe besoj se do jetë hiti i saj vere. Jam shumë e lumtur që Bujari e ka pranuar këtë bashkëpunim. Edhe që ne kemi rikthyer këtë këngë. O Bujar, po si është të drëmbej një bjonde? Po kam pa në televizor, më pasa marë malli me të papër. A, më pasa. Se da paka jam. Bujar, këzuar, i ke aty pjetë, i ke aty. A, cilë e këtë? Po, hajde këzuar. Peja. Po. Pej, moj lule, du ga gjinit. Hajde këzuar. A, që ka për të bo publiku sa të filloj të ashi, Luana dhe Bujarit këndoj. O, zotë atë! Ndjekim një inset të vogël sa Luana të vishet një qikë për këtë këngën. A, po, se këta një lukë veç mas. Dhe kujdes ju që jeni në shpi, bëhuni gati, sepse kjo është era parë që kjo këngë po transmetohet në televizion. Sa hit me ndoni se do bëhet kënga e Bujar Qamilit dhe Luana Vjollcës? Zero. S'pë që farë Bujar Qamilit. Luana, po. Bujar Qamilit? Këmë taj mëj mirë. A me ndoni se do bëhet hit nga 1-10? Shumë. Besoj. A Bujar? Mund të dojë bëhet. Po dion, se besoj. Pasë të bëhet. Po. Nga 1-10, sa pikë jepni? Unë jep 9. Po pse 9? Po sepse... Ska arritur akoma auditonin e duhur. Luana Vjollca dhe Bujar Qamili, apo Eminem, apo Nicki Minaj? Eminem. Bujar Qamili, Luana Vjollca. Wow, Luana Vjollca, Bujar Qamili. Beautiful combination. Për mendimin tim të jetë hit i verët. Po me bukur të jetë Bujar Qamili të shkojnë në jugun e Shqipëris, edhe të bëjmë edhe për në shkum partja ti me të gjithë rinin. Të jetë fenomen fare. Do përqe papu. E kujtoj me ma një jetë më akim, a do t'kem të va lullëm për shafim. Si zan ma vje trupin si servim, synin zjarë kem puzën si shërshim. Në këtë nga do pakin, putin tëne po e pres. Prejnim tim nuk e pikëvim, do të shkrihem dashunin. E atë presë me padurin, të jetojmë sa jemi të ri. Lullja jote, për të sëmë të jam unë. Dashnia jonë, s'u du me pas fun. Mali mund ka marë, sa shumë. Së dashnin për të se gjej. Flako malitim, të rënda fire më lume ves. Në këtë nga do pakin, putin të me pove pres. Prejnim tim nuk e pikëvim, do të shkrihem dashuni. E atë presë me padurin, të jetojmë sa jemi të ri. Thank you.
pres, prejnin tim nuk e pikëvrim, do të shkrihem dashuni, e ja pres me padurim, të jetojmë sa jemi të ri. Hajde, gjitha, gjitha! Komplimente, komplimente Bujar, super këngë. Jemi gati, kujdese, s'ka mbaru, nuk ka mbaruar. Nuk më le publiku. Jemi gati. Okej. Faleminderit. Okej. Jemi Faleminderit Bujar. Jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Sa, nuk e, do më thënë, me zipo presë që njerëzit ta përthithin mirë dhe kujdes në fund të këti programi, do t'jepet dhe videoklipi për herë të parë në televizion, videoklipi i këngës sa po ndoqet. Jam shumë i lumtur që ju kam të dyve dhe për këtë do t'ju bëjtë të vdekur tani. Shëzimi bërë, ku që zi, ku që zi. Po, po, flamuri. Atëhere, pyetja parë është për Luanën. Amelia thotë, sa shpenzon në muaj për tualetin, vetëm, për tualetin? Ska faja, se më shumë muaj që pispilosëm shumë këtën se, po, unë lyhem këshu në për shketa s'kam fare, lyhem këshu, sa në Top Channel, sa të Selma, sa ku kam gjerime në këshu. E përshu në të shi, mos u lyhme, se u lyhve këtu. Jo, këshu të flenjë javë. Bujar, Oltun i thotë, kur je dashuruar për herë të parë? Ka që herët jem dëshëru, sa s'mojnë mëndë. Kështë një vogëllë. Okej, Luana! Kristo Nerguti të pytë, atë këngën të kalli si benzina. E ke bezdi të bëj me impjant gazi se argjon më pak. E kush ishte kërë amajnë? Krisino. E pëshime? Krisino Nerguti. Ideje mire, është ideje mire. Mund t'a po, mund t'a provojmë. Në. Gazi. E Bujar, si sa e fort kjo pytje. Cili shtet ka dhenë më shumë lek në për koncerte? Bujar, mos i thua që e këtu. A Gronë Vasili ta ka bërë këtë pytje? A Gronë i falinderës më për pytjen, bo. Unë zdi cili shtet me thonë, se tonë kënë dhenë shumë. Po ku ke bo më shumë koncerte? Në Londër, në Itali, në Gjermani, në Greqi? Kemi sinqerë. Në Itali? Londër. Londër? Londër. Gjitha ekskluzivitetet i more sonë të më, zdi që a kërkonë më shumë. Po të ashtë do fitosh më shumë me Luana? Luana e ka ndurë. Mos fitoj unë më shumë me Bujarë. Ja pra një kombinim. Luana, Nina Ina thotë, a është gjeloze Luana për Marinën se u martua para asaj? Shë që është një ratë? Po, ashtu, hajde dhe një! Hajde! Po, rendet, duhet rendet, rada këshu, është Marina shumë madhe se unë. Respektove rendin. Respektove rendin, edhe prida është këta e me vogla që të bëjmë. Pra, ndaj miku mosha mua, presë të ndajat. Me që jemi ke kjo pytë, ja, dikush të pytë, si ndjen vetën që do bëhesh teze? E bërë teze ti? Marina, kur ka qene vogl, rrif të quna. Karamani e ka bërë të pytje, s'kam punë nënë. Ka, si ka qunë. Bujar, Ristina e temi thotë, a të kanë gëllë ndë njerë, pa të dhenë leket në dasëm? Faktikisht.
Ndodhë, o bujar, ndodhë, ndodhë. Edhe ka ndodhë, edhe më ka thonë që ja t'i bim nesër. Pa mi, me që ashtë sonte për nesër, i kam thonë po. A i sa shduk as nesër, as mos i vidit mo. A bese ja ke bo alala, po janë divorcu ato? Jo, për zote... I ka zonë halli... Jo, për zote, na i me gendë burri mirë, vjenë më thotë që ku i ke unë. Nëse po në ndjek, ti që i ke ngellë bujarit, je i shajtë po serdhe. Një pytje për Luana në fundit. Ermal, pytje Luana, ka pas në fiksin do një mashkull në jetë në vetë që ka qene pa mundur për të lidhur me të? Jo, nuk, sa e pa mundur mund tjetë kjo? Nuk jam këshu njëri që fiksohem, as kam as një këshu idhu që e ndjek nga fusha e moderimit, nga këndë... Po tregojt ashtë, tregojt. Tregojt e se mashme e të kem arru. Për bujar Shamirin, valaj. Tregu, shko. Mirë, këto ishin pytjet nga Facebooku. Këto luzim lojen e Luanës, ndaje dhe haje në dzingë. Mbrëma, mirë se erdhët në Shiko kush luan. Po vje funi botës, se kam baruar prezantimin. Po një falni, urdhroni. E di që ju kisha munguar dhe me qenë se dhe Ermalit i kisha munguar, i kishte pa mundur që sot të këtu mos e realizonim ndaje ose haje nga Shiko kush luan. Ndaje ose haje, po në dzingë, sigurisht. Jemi me Bujar Xhamilin, Luanën dhe Ermaq Mamalin. Është një lojë të mërshme, këta e kanë bërë me vërte. Po këtu më duhet t'i prezentoj këto. Pavarësi se njerëzit e dinë si është loja, ne do t'i bëjmë një tjetër nga një pytje. Njëherë, pasaj një pytje tjetër. Dhe në qofë se neve nuk përgjigjemi, jemi të detyruar të hajmë, të hamë atë që kemi për para, për balë. Atere, menuja sot është me salë soje me majonez, kokë pulle, tu ka në egzageru këto, shpesim os marim në e gjopë. Unë nuk e bëja këshumë. Vez, e pabërë, spec djekës, këmpë pulle. Zot, është vërtet. Shëllir me tabasko, shpretke pazirë, dhjam deri, dhe ja ku jemi. Këto du i kam mirë këto. Mirë. Atere, fillon këti, apo fillon? Po fillot të hajtë, me shënë si jemi të ti. Atere, pytit janë për bujarin. Bujar. Rështë dhe lujmë jenë këtë? Tani, do zjedhësht ti. Pa. Qa do japësh bujarit, pasaj japën pytit. Bujar. Për balë ke do të vendosë shpretk e pa zirë e pa bërë. Ja ku e ke për balë. E se të banë mirë për gjakë. Fa, për hajtë e pjekur. Sa me sportivitet e mokër bujarit. Shpretka. Atere, bujar, e ke bërë ndo një erë, po kjo është pite kotë është, po nese, ajde. Po ti ke bërë, më pëse më shënë mua. E ke bërë ndo një erë qisin në detë. Detë? Po. Një herë? Më shënë diso herë. Jo i mamë. Ti i bën pytin në mamës. Përse, e keni sel të valinën, e më ka një këtë pytjet. Ja. Zidhe, bujarë, më zidhe një ushqim. Luanës që i shkojnë për 7 janë specat e djekës. E keni zakon të më mbysni me speca gjithë kohës. Atër, pytja është. A ke puth në një herë në i feme? Ja, mija, Luana, se u bënë... Ja, ku është ajo gota që unë e putha në fillim të misionit. E kam puthur. Ku është? Ja, puthje këshumë apur. Prit e minut, e kam... Më falë, e kam lezu nga bim. Thot, a ke puthët në i hinë i femen bus? A pra, me ta mamë. Polemi ti da bërë pytjen, ose asë pecin. E kam, për në që mu traston shpesh. Luana, po asë pecin o dosë.
Pyetja, dëgjoj, rregullat e kësaj loje. Vetëm moje. Rregullat e kësaj loje i bëj un. Autorësia. I bëj un autoria e programit. Autoria e programit, autoria e lojës. Pyetja nuk zhvillohet të saktësisht, pra mungon diçka. Un kam të drejtë si lojtare të jap përgjigjen time, dhe po e kam puthur një vajzë. Okej, okay, paska puf. A të vajzën e publikut, në fillim të emisionit. Pyetja ishte, a ke puthur ndonjëherë një vajzë buzë dhe Luana po gjithë po e kam puthur. Ju s'ma jepni mu letrat, unë ja tregoj tani kamerës, po ju se jepni. Fillojnë tash lajmet ke portalet. Vazhdo tash, të lutem. Mbaj mend pra. Çfarë do më hapësh nga këto? Çfarë do të jap nga ato? Në një gjë kështu që Vides, mos për ishe këtë që... Do t'jap, dhe për mua, kjo më duket më... I ga është e mirë. Qëpar është ta, jo? Shëllim e tabasko. Shëllim e tabasko. Është gjemë e letë, po, gjithësësi, shushu që këtë pyetje se kam bërë unë, Ami të dua fort, këtu pyetje e ledzonë, sa të dashura ka, ke patur për para Amit? Drejtën? Ka të zëtë drejtën? Asi sta dhe ashtë kokën e gjenë. Abba, abba, abba. Ta e bënë vërtet sta, të mitë. Edhe të mitë vërtet i bënë. Se nuk e linim do të shukta. Pyetje për Bujarin. Bujar, cili është këngëtari popullor më i keq që ka Shqipëria? Unë veç. Ja, më nuk qua, ja. I sekund, Bujar, i sekund. Ma, kapi që i këtë vezën këtu? Po, ta shi Bujar, cili është këngëtari më i keq që ka Shqipëria, du të përgjigjës përveç vetës tënde që ti e përdorë si shpëtim. Të lutem, Bujar. Jo, po, do jetë më pusë e mua. Bujar, të lutem. Jo, jo, gjithë këngëtari Shqipëni janë të mirë. Po qa thua më burë? Po li më këto, li këto! Po ku je këtu ti më burë? Bjerë të ha, që ka më hëngër? Ja pa e kja të vizën para! A ba ba, e prishën kja? Apo sa me prishën? Jo, jo, jo. A të bënë mirë për zërin, Bujar? Jo, pardi unë, O Bujar, ke koshën e plinave aty? Ja, me. Dhe se duhet ta... Jo, po, erë tjetër që ndro me mua. A banë mës me pikë shumë ka spektatori, me pikë në kështë më rështë? Po, pje, pje. Pje se ki kamën këtu. Je i vërëtu me gjithë kamera që kjetë. E ndrojmë, ndrojmë. Pasha një atë zëtë, më besoni. Më besoni. Nuk ka gjonë, s'pas ka gjonë më të keqe. Ose thuje, vla, kush është... A da një me provu. Jo, jo. Vashdu të është i tutëm. Ose thuje, ose bje. Po, jepi specat, jepi specat. Ja, më vla, qërë specit. Ku ka këtu, ku jemi këtu, këtë Top Channel-e? Ku, ku, në... Tatë. Tanë që kam hongër para i jove të pëjqes. Pa, pa. Qiti, qiti. Ju bëf mirë gjithë ju që për nëndishni. Oke, u bëlloje dramatike. Vazhdojmë, Luana. E ka fjallën Bujari. A, Bujari. Farë sikletit. Po, shtu deshme, Burja, me këto lëra në këta. Pra ndaj e bërra që i tja të regusë që e drejsh lojra që e këto. Kjo lojra të kryoj... Si mu përdore këto lojra? Të kryoj super audiencë në këto moment. Të Luana kanë kënë matë letha. Po pra, të lutem Bujar, bëja pytjen Luanës. A i shala së për përgjizje është taman. Bëja pytjen. Në difta... Ti më këje më burë. Në difta i të të shiti... Me? A ka kalu në e herë një javë, pa u la. Ose pa ba dush. Pa. Do më japësht një gjithë të ha? Atë ka kalu në ja, pa ba dush. Po, qa do japësht për të ngrënë? Qa pikë të majonesa? E, kjo është pytje shumë e thjeshtë, duhet ju themë. Se e keni vënë në mënyrën pytë se që ty mund të ashtë jos më ka kalu dhe e mbyllë. Dhe pëta? Do të vishë të unë të pëpjet jetë. Jo, s'ka kalu, qa të vëtë e mbyllë? Qo se ti ty t'ka kalu një ja, pa u la, Ti qofë që po bashkëpunim me mu, nuk e di. Për që të kom? Po e këthe pa përgjigje në Bujar. Po e këthe përgjigje në time, si është përgjigje? Ja, si është përgjigje. Po, ka kaluar. A ka kaluar, s'ka kalu? Po, jo mërë, një javë është pak o burë dy, por normal që jo më, se qa është këtë pyetje. Jo, praj. Luana, këshu e the dhe atë pytin e parë, por ajo që përgjigje që mora unë, ishte që... Sa e një avlo hështi?
un e mendoj një herë në një në katër javë. Le, shiko, përgjigjet që mora unë ishte që po, ka kaluar një javë faular dhe kam puthur një vajzë në buz. Dy javë. Pyetja fundit kjo. Pyetja çka pyetje? Let për ty. Ja, banet pyetje. Bëj. Po të jep këtë kokën gjithsesi, edhe pse nuk do e prekësh, mere. A, ba, ba, ba. Mëra pyetja. Po e di, mbaj mend. Po, oke. Cila është e ftuara që të ka gjuajtur? Çe i ka bë? E ka gjuajtur, e ka ngacmuar. E dion që do thotë këmi streci. Si a shumë nga ftyra tani. Po ja përgjigjen, e ftuara që më ka gjuajtur është Rasheli. Me gojën time që bu merë zjarë, unë duha të ju falenderoj që ishit tu me ne sot. Falenderoj shumë, Luana. Shumë ermal, u knaqa shumë, edhe unë duha shumë. Ne jemi kolegë në distancë rivaj, por në afërsin miqë. Kemi shumë qefë që ta trajtojmë qështu shëqërin tonë, por në të vërtet e vlerësoj shumë. Jo, edhe në lokal kur futemi, kapemi për flokësht, në më thënë zvarë. Në gjithë të vite, je njeri ju më pa komplekse që njo dhe unë këta e vlerësoj shumë. Thank you shumë. Falem deri. Bujar, falemderit që ishe me ne sot, por ti do kthesh në Zing në një emision të dedikuar në sezonin tjetër. Unë juroj shumë sukses për këngën. Falem deri. Dhe ekskluzivisht, për herë të parë në televizion, juve miq, do keni mundësi të ndihni një videoklipin që sa po është lançuar dje në YouTube dhe tani për herë të parë në televizion. Natë e mirë! Natë e mirë, faleminderit! Shqiptarë! Sukses, sukses, sukses! Faleminderit, natë e mirë!